A gatuan mi hrije braha. Po? Po, gatuj, gatuj shumë mirë. Me mirje je super yll, a është e mundën që i gatur? Gatuj Adelina bile dhe prej para pandemis. Kur pate ko më mësu me gatu? U mësova, nuk i di. Gjithë jetën punon? Punaj, po, është vërtet kreti mri. Mendoj që edhe femrat kur dojnë, jo veç femrat, po në përgjithsi, puna e njeriut kur don i mirin krejt, veç e menaxhon kohën. Po. Mundet me u vonu pak në menaxhim. Po. Po mi bu i bojnë krejt, ato ta garantaj. Po. Po shumë e vërtet. Atëre, nëse marim si shambull sot, për shambull, për me ardhë në emision, ko gjaj kom lonë do gjana lug. A po? Po, nuk ka problem kur shkoj që aty i gje. Jo, nuk ka problem, po du me thonë, nuk e vuj atë pjesë, sepse kur shkoj kriti qesë në përvenat dhe të vjëm shumë epi, edhe sot këtu knaqa me ty, du me thonë. O, falim jam, adin, jo, ja ty në shumë e jam, ja. Po. Jo, po du me thonë që e me gjanë, në rase ka mujtë mi kry para se me artë në emision, i shkon ma mirë, po ja që dhe që bëjë rokadën, me nalgjova për këmë ndryshe kaqë. Po edhe gatimin e bëjë me shumë qef, apo? Adelina, një natë ka me të marë, je eftu me kështo publikisht, bashkë me Valin, me djallin, kena me shku të vila në pshat, edhe kemi me bo një dark, ose një drek, edhe kemi mu knaqë, kemi me shiju. Shtu që onë e jo veç ty, po ko gja shumë njerës thras misafir në pshat, edhe shumë shpesh bëj dreka, darka, edhe nas bardë mëngjesi, me shoqni, shtu që jam pja ty në femrave që e shijaj edhe këtë pjesën tjetër, se nuk do të thot që unë jam e madhe vetëm në skin. Jam shumë familjare, i thrasë edhe printën a imit. Uj që kam kontributa dhe unë aty, se unë nëse zgatuj, i ha. Na imi han edhe një të mire e ka që nuk zgjedhë. Apo? Jo, nuk zgjedhë. O ta man puna me zgjedhë garantë kur kuzhinë s'ka hi, anë e? A jo, në njëherë me pastru hi. Apo? Apo, po, na imi kur pastra një dy avë ditë mës... Ani me bo, një në ndorë me madhona të troleksina, qa me thonë? Po, troleksin. Një të ndorë telefonin, aty vetë gjamë. Po, edhe nuk lodhë është në shumë, kore. Deshta me tonë edhe diçka, Adelina, që shumë kam gatu në pandemi kër jemi konë në karantin, i kam fitu 9 kg. Ti? One, po. Që ato që të thash, që kur do njerë, nuk u duke në kërë, i heka në momentin kër u sigurova që edhe më mbra Covid-i për në madhe, apo këptan, e nala pa gojan, edhe rash i heka shumë shpejt. Për një mërë gjithë. Admiru vullnetë, mi hrien këtë pjesën. Sepse, fa im dirit, Zamar. Unë edhe platori nuk kemi dalë për 46 ditë për i shpisë, edhe tanë ditën të me tanë vishë kemi gatu, kemi anger, edhe normal, edhe për më së më mëra imuniteti, është të vërtet, e pa isha vetën ka bona si balon, edhe i të isha vetës ti je ka fryësh, po hajtë se s'ka dertë se mos të mbjen Covid-i, sepse ishte me shumë të panjora në fillem, sidomas. Pastaj, mas i dullëm prej karantinës, po veç një farë lëj dijete, veç nuk hanë bre, veç e mbyllë gojën, dhe nuk i hanë do të sanë që s'do të mi ongër. Kur gjë po, ma thjeshtë, ka. Po, kështë i ta mbyllë gojën, shumë gjana bënd të mira. Gram, heshtë, nuk... Po, nuk fletë pa lidhje kur s'do të me folë. Po, dalë mirë, po, shumë benefitet. Po, normal.